Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se veni në kanalin tim. Unë jam Eliana, sot kemi një vlog të ri edhe sapo arritëm në Siros. Është një ishull grek edhe kemi pronontuar këtu pushime për 7 ditë, 8 ditë, diçka të tillë. Nuk e di, nuk jam merur shumë me detajet, i ka pronontuar Devi edhe kemi erdhur me shoqëri me një çift tjetër. Edhe sapo arritëm te shtëpia që kemi pronontuar, nuk i filmova fare te Ania sepse nuk mundeni të kuptoni sa shumë erë kishte, dalg, edhe mua më vite për të vjellë gjithkohon. Unë në përgjithësi kam problem me transportin, më zë koka, do me thënë më zë çdo gjë, edhe thash të hap tani video në këtë situatë, jam super keq momentalisht, po s'kam që bëj. O, kemi një maçok atje lart. Shoku jon për ditët e të ardhmes, edhe thash t'ju bëj një home tour para se të bëhet shtëpia rumuj, sepse jam e sigurt që do bëhet rumuj, kështu që le ta bëjmë tani. Njëherë kjo është abori jon. Kjo këtu mbrapa është pamja që kemi nga shtëpia, fantastike. Jemi lart në mal, kështu që kemi pamje të bukur, por në të njëjtën kohë kemi edhe shumë erë. Në përgjithësi ta dini që te ishujt grek fryn shumë erë, të jeni të përgatitur të mirëni gjëra, domethënë të gjata, po keni në plan të vini. Edhe le të vazhdojmë me shtëpinë tonë. Hajdeni. Dua të komentoj njëherë për shtëpinë që erdha e pash rash në dashuri, e kanë dekoruar aq shëndet. S'ka gjë. E kanë dekoruar shumë bukur. Është stili vintage, po në të njëjtën kohë edhe estetik, edhe moderne, edhe pak është perfekt për mua, edhe për fotot, edhe për reelsat që duhet bëj unë, është akoma më e bukur. Këtu është hyrja jon. Kemi një pasyrë të bukur këtu, një vazë me lulka të thata. Nga ana tjetër kemi tavolinën tonë, e cila është e madhe, mundemi të hajmë këtu drejt, darkë, se kemi edhe kuzhinë, se mundemi të gatuajmë. Unë s'di të gatuaj për veten time, po çifti tjetër që ka erdhur këtu me ne, di të gatuaj, kështu që i morëm me vete të gatuajnë ata, të hajmë ne. Do kalojmë shumë bukur. Më pëlqen. Edhe pamja, po. Ky këndi këtu është artistik. Kjo këtu më kujton fëmirin time, nuk e di pse, diçka më kujton. Edhe vazhdojmë me anën tjetër, salloni jon. Super i bukur, super nice. Vetëm karigjet nuk më parapëlqejnë këtu. Do me thënë, këto karigjet janë për jashtë normalisht, po mbasi kanë vënë se nuk ishin karigjet tjera, thanë do vëmë 2-3 nga ato që kishin jashtë. Okej. E parakalojmë se gjithë shtëpia tjetër është e bukur. Unë kam rënë në dashuri, po kur ju them dashuri me këtë kuzhinën këtu. Është fantastike, është nga kuzhinat më të bukura që kam parë në jetën time. Mendoj që dua kështu ta bëj shtëpinë time, sepse unë që merrem edhe me video, me vlog, me këto gjërat, mendoj që do ishte perfekte të bësh cooking videos këtu, të gatuash domethënë, ta lesh atje kamerën, të kesh këtë këtu para, të flasësh, të gatuash, të bësh gjerka, më duket shumë e bukur. Edhe vazoja akoma, kjo këtu ngjyra që kanë vënë më pëlqen shumë. Pllakat këto, të kuqe dhe të bardha, mrekulli. Edhe kjo më duket super e bukur, me pjata këtu vintage, stili që ka, është sikur ka mbajtur te shtëpia e një nënës që e ka marrë fëmijë e saj edhe e ka rinovuar, po ka mbajtur pak stilin e nënës që të mos harohet, domethënë. Këtu kemi televizorin ton, në të cilin do shohim film mbase. Nuk e di se çunat kanë marrë me vete dhe PlayStation, sepse çunat do bëjnë gjëra çunash tani. S'kemi ç'bëjmë, s'kemi si t'i ndalojmë. Edhe do luajnë pak PlayStation, pastaj do shohim edhe një film mbase, nuk e di, kemi marrë edhe lojra me vete, që të luajmë te obori jon, se kemi tavolinë, karigje të ulemi atje, kështu që shpresoj të kalojmë shumë bukur. Edhe hajde. Këtu kemi një dhomë super të vogël, e cila ka vetëm një lavatriçe dhe gjëra kështu pastrimi, jo shumë interesante. Nga ana tjetër kemi banjën. Edhe banja më duket shumë e bukur. Pllakat që kanë vënë, që është kështu gri, është pak errët, i jep një vibe ndryshe. Edhe këtu kemi 2 dhomat tona të gjumit. Këtu është çifti tjetër, edhe këtu jemi ne. Shiko pak këto detajet atje lart, vazët që kanë vënë në radhë, sa bukur që duken. Hajde te dhoma jon një herë. Ja si duket dhoma jon, këtu është krevati, sa hyn. Më pëlqeu edhe shumë kjo që ka vënë si komodin,
thuajse, po pasirtare, e kuptoni. Hyn brenda dhe ke këtë dritarin këtu me super pamje nga jashtë. Kemi edhe këtë këndin këtu në të cilin unë do lyem, do bëj make-upin tim, do bëj floçkat e mia. Edhe ky më duket shumë nice. Edhe një dritare nga ana tjetër që është ngjitur me krevatin. Mirë, këto fotografit lart krevatit nuk janë të preferuarat e mia, po okej. Tre pasyra këtu të varura në more dhe këto më pëlqejnë. Këtu kemi varse, atje kam bërë muj me robat e mia, kam reguluar gjithë reckat që kisha në përsirtare. Si kjo kishte dhe gjyshim të fshati, edhe luanim kur ishim të vegjël me peshat. Edhe dhoma e fundit, e cila është më e vogël se sa ajo e jona. Edhe kjo ka dritare këtu anash, hyn pak dritë. Një pasyrë. Unë që jam e lodhur, edhe disi kështu duket vendi. Edhe tani që ndjemi të gjithë masakruar, themi të ulemi pak te obori të qetësohemi, është dita jonë e parë, nuk duam të bëjmë as edhe një gjë, edhe arsyeja, nuk jam fokus unë tani. Tani u bëra fokus, okej. S'ka gjë, më mirë të mos më shikoni, se nuk mundem as unë të shikoj veten time, se e lodhur dukem. Jemi të lodhur sepse nuk kemi fjetur gjumë, ania jonë niseshe nga ora 7:30 çerek të mëngjesit, kështu që ne jemi zgjuar që në orën 5 që të përgatisim gjërat tona. Edhe t'i vem në makina, do me thënë edhe të nisemi për portin, që duheshe atje të jemi një orë para të paktën. Unë kam fjetur gjumë në orën 2:30 të natës, kurse gjithë të tjertë që janë me mua në këtë udhëtim nuk kanë fjetur fare, as edhe një orë gjumë, asgjë, zero. Jemi të gjithë të kputur siç mundeni ta kuptoni, ora më duket ka vajtur 2 ca, edhe po mendojmë mos shtrihemi pak tani, unë duhet sigurisht të bëj një banjë, të shtrihemi pak, të çlodhemi, të shohim pastaj çfarë do bëjmë, nuk kemi plan për ditën sot. Kështu që nga nesër do fillojmë të tregojmë gjëra kështu më të bukura, plazhe, restorante, ku e di unë, lokale, gjërka, do jo tregoj të gjitha në ditët të vazhdimit. Është mbasdite. Jemi zgjuar, unë fjeta, edhe çifti tjetër fjeti, vetëm Devi ndenti zgjuar, sepse Devi ka një problem. Nuk mundet fle në drek të tipit 1-2 orë ta marr veten. Devi po fjeti, po i mbylli syt, do zgjohet nesër në mëngjes, ose nga ora 4 të mëngjesit që do i ketë ikur gjumi. Kështu që nuk e lam të fle. E lam këtu në obor, rinte me telefonin luante, ndërkohë që ne të gjithë ishim brenda edhe po flinim gjumë, unë bëra edhe një banjë. Edhe tani jemi bërë gati, unë kam veshur këtë fustankën këtu, që është e bardhë saten me pika të zeza, edhe këtë tantellën këtu lart te pjesa e gjoksit që e adhuroj. Duket shumë stil vintage, ndjem që përshtatem bukur me vendin. Thjesht problemi është që unë kam marrë 2 paltaka edhe desha ta vesh këtë outfitin me taka të zeza. Po tani unë kam frikë, do hec, do mundem të hec, do mundem. Është dita e parë, thash, do vesh sheshka sot, ta provoj, të shoh po do kem mundësi ditët e tjera të vet taka, nuk do rrezikoj që sot. Kështu që kam veshur në këmbë këto pupat, të cila janë prej kashte, le të themi, nga H&M i kam marrë. I kam marrë nga Vinted, gënjej, se i kërkoja në H&M që i kishte marrë edhe motra atje, edhe pastaj gjeta në Vinted më lirë, edhe të reja fare, nuk ishin të veshura kur, kështu që i mora atje, edhe kemi pranotuar të shkojmë në qytet, që është diku te 5 minuta me makinë, 10 maksimum, diku atje, që të hajmë dark. Unë ndjem sikur kam një vrim të stomaku im, ndjem që jo thjesht më hajt, po vdes për bukë momentalisht. Edhe mezi po pres të shkojmë atje të hajmë, kemi dëgjuar fjalë të mira për atë restorantin që pronontuam, na i kishin sugjeruar, tham pse jo, do e provojmë. Në përgjithësi po doni të dini një tip për këtu për në Siro, është që mirë është të pronontoni që më para. Domethënë doni të dilni për dark ose për drek ose të shkoni në ndonjë plazh, domethënë duhet i pronontoni të gjitha 1 ose 2 ose 3 ditë akoma më para, varet nga sa i famshëm është lokali që doni të shkoni. Kështu që prandaj edhe ne morëm telefon që parë na i kishin thënë këtë informacion, sepse i kishte erdhur në këtë ishull edhe Nadia me Irinin, kushurirat e mia para 1 muaji. Kështu që mi thanë të gjitha këto gjërat, na kanë dhënë edhe sugjerime për plazhe të gjitha. Kështu që po, ta dini, të jeni të përgatitur.
Sa ulëm te restoranti që do hajmë, jemi Buzëdhetit, është shumë bukur këtu vendi. Thjesht jemi vetëm ne dy vajzat te tavolina, dy çunat që kemi mungojnë, sepse po kërkonin për parkim, e lanë makinën shumë larg, edhe tani po vinë në kamp. Kështu që s'kemi ç'bëjmë, bëhet nami këtu me makina, domethënë me zor gjen parking, edhe duhet të rish edhe 3 orë të trafiku që të gjesh parking pastaj, është pak e sikletshme. Për shembull Nadia, kushurira ime, më tha që lëvizeshin bashkë me Irinin me taksi vetëm. Thjesht ne zgjodhëm të marrim makinë nga Athina. Edhe tani po vuajmë, thjesht që ta dini, mirë do ishte të kishit të pronontonit po të vinit këtu, një shtëpi mu te qendra që të vinit në kamp, sepse gjithë lokalet e ishullit janë këtu. Te qendrat e portit, domethënë. Me pamjen e parë që kam nga vendi, nga qendra e ishullit, është shumë bukur. Të gjitha shtëpitë janë bezh, kafe, sikur kanë dalë nga një film të gjitha. Edhe mezi po pres të hymë të bëjmë xhiro edhe më lart, sepse ka shumë rrugica të vogla, të cilat janë instagramable për foto edhe për video. Do i shohim të gjitha në të ardhmen. Tani momentalisht unë thjesht po vuaj për bukë, po presim edhe çunat që të porosisim të hajmë më në fund. Si jeni, si u kam, si shkoni, si kaloni. Kamera është shumë lartë. Më shikoni, tani më mirë më duket. Sa u zjove dhe erdha direkt në banë, lava fytyrën, lava dhamet e mia, edhe tani të filloj të bëjmë gati për ditën tonë. Jam e vetmja që jam zgjuar deri tani, e vërtetë është. Ndërkohë po vete fytyra ime këtë këtu, e cila është krem dielli me ngjyrë. Nuk e di po dëgjoj zilën që po bie momentalisht. E dëgjoni, nuk jam e sigurt, po kjo zilja bie nga dhoma e çiftit tjetër që kemi erdhur bashkë. Se nuk gëzojnë fare kollaj, çifti tjetër ndërkohë është shoku i ngushtë të David bashkë me të dashurën e tij. Të dy kanë zimin shumë të vështirë të mëngjesit, me sa na thanë, kështu që për pak po vazhduan zilet të vijnë edhe të mos ndalojnë. Me shumë mundësi do shkojmë t'i vjet derës, të shohim tani si do bëhet situata, por unë le të bëjmë gati një me qetësinë time, sepse e shikoj që nuk po zgjedh as edhe një njeri, edhe David po krejqon normalisht, ditën tonë të zgjodha unë, sigurisht që nuk zgjohet. Dje dolëm, hëngrëm edhe u rikthem në shtëpi. Denta diku te 5 minuta zgjuar, edhe pastaj rash për gjonë. Ishte nga natat më të bukura që kam kaluar. Rash tapre, nuk kuptova asgjë. Ishte fantastike. Ushqimi që hëngrëm dje nuk ishte shumë mirë, ishte thjesht okej. Hëngrëm në një tavernë greke që kishte mishra gjëra kështu. Buzëdhetit, po vetëm pamja ishte bukur, nuk është që ushqimi wow, diçka super fantastike. Ishte ke hajshe. Unë mendoja që do shkonim në një tjetër, prandaj ju kisha folur dje thash që këtë lokalin na i kanë sugjeruar edhe kanë parë edhe unë të reklamojnë shumë. Nuk vajtëm në atë përfundimisht, sepse atje kishin marrë telefon në grupi edhe në kishin thënë që nuk kanë vende të lira për sot. Morën edhe në një tjetër që është bërë shumë virale dhe unë e kisha parë në TikTok e i thoshe që shikoni kam parë këtë hajde të pronontojmë ti. Edhe në tjetër që kisha parë unë, prap morën telefon, sold out nuk ishte asgjë për dje, kështu që prandaj ju them duhet të pronontoni 2 me 3 ditë para të paktën që të jeni të sigurt, po tani varet edhe nga periudha që vini, sepse gushti është i vështirë në Greqi,
tani marrin të gjithë pushim nga puna, leje nga puna, edhe prandaj bëhet kaq shumë nami, kurse muaj të tjera, për shembull për korikun ose për shtatorin, akoma më mirë. Shtatori është më i mirë që të udhëtosh, sidomos në Greqi që ka akoma diell, vap, njerëzit kanë filluar punë, kështu që nuk ka shumë njerëz nëpër ishuj, turistët kanë filluar edhe ikin, kështu që janë pushuar shumë, por në të njëjtën kohë ka akoma jetë, ka akoma lokale të hapura, ka akoma bare, party, restorante. Të gjitha kanë njerëz, po thjesht nuk është ai vrylli i madh që bëhet tani në gusht, sidomos mbas datës 15 bëhet nami. Me trafik, me makina, me të gjitha. Shtatori, po kemi mundësi në shtator të shkojmë në pushime, muaj më i mirë. Unë po lëm pak, ndërkohë sot nuk kemi thënë çfarë do bëjmë fix. Vetullat e mia nuk do i prek sepse kam bërë laminimin tim edhe më kam mbajtur, kështu që tani thjesht i krepak edhe rin kështu lart. Duket fantastike. Flokët e mia kam kapur lart në këtë formë gërshete, edhe duhet të shkoj të shoh çfarë do vesh sot, çfarë rroba do vesh, çfarë do vesh nga lart, sepse pastaj mbas plazhit që të shkojmë, unë e kam bërë planin vetë mendja ime që të shkojmë në plazh. Po besoj është dita jonë e parë në një plazh duhet të shkojmë. Sot kemi planuar nga ora 3 të drekës të shkojmë në një tavernë që është afër një plazhi, që quhet më duket Kini, diçka e tillë. Atë tavernën na kishim sugjeruar këtu njerëzit sa arritëm të ishull dhe ulëm për një ushqim të shpejtë. Në thamë të gjithë që shkoni atje në Kini, është një plazh i bukur këtendi, edhe shkojmë pastaj të hani në atë tavernë që kemi planuar edhe ne. Kështu që ky është plani jonë për sot, të shkojmë në plazh, të rim pak atje, të bëjmë notë, të shitemi, e të shkojmë pastaj të hajmë si njerëz, buzdetit, me shumë si, më duket ashtu është, në një tavernë që ka gjëra deti. Tani, si ti them, unë i kisha thënë në TikTok gjërat e detit i kisha thënë fruta deti. Po më kishin shkruar nga poshtë që nuk quhen fruta deti, edhe që quhen thjesht mundesh ta thuash thjesht gjëra deti. Tani, po dini ju si quhet më mirë, si ta them, unë për shembull shkoj dhe haj kallamarit të skuqura. Si quhen këto? Demi do mund të haj peshk, ku e di. E fare, çdo njeri do haj diçka tjetër. Unë tani dua një fjalë që t'i përmbledh të gjitha këto bashkë. Si ta them? Si ti them? Fruta deti, gjëra deti. Më shkruani. It's been 3 months since I've seen your face, still stuck in your Insta page. Can you believe it? I still got feelings. I don't blame you for walking away. I just wish that you would've stayed. We could've made it. Yeah, we would've made it. When did things go so wrong? Why did we fall apart again? So tell me why'd you... Hello guys, mano, se do ka të mësoj me mando të kanë patate. Sa u rikthem në shtëpi, nuk I kam folur fare brenda ditës kur arritëm te plazhi, sepse desha thjesht të ri, të lexoj librin tim e të mos bëj asgjë. Hyra vetëm 2 herë në det sepse fryte shumë erë sot, edhe unë kur kam ftohtë jashtë, nuk më hyet pastaj brenda në det, duhet të nxem që të kem një motivation që të hyj brenda. Sot hyra vetëm 2 herë dhe deti ishte pak I ftohtë, por uji ishte kristal, shumë I pastër, edhe deti shumë I bukur. Rara këtu, ka diçka si, nuk e di si xixa, nuk e di si ta them. Ishte fantastike. Pastaj hëngrëm në atë restorantin që ju thash që kishim pranotuar që dje, I cili ishte 3 minuta nga atje që ishim ulur ne në këmbë, vajtëm direkt, hëngrëm, siç ishim me rrobat e plazhit.
Edhe tani u rikëthem në shtëpi, vajtëm një xhiro edhe në supermarket. Nuk i bëra supermarket haul harova fare sepse hyra direkt për të bërë banjë. Nuk duroja veten time, nuk duroja kripën lart meje. Nuk ju kam thënë fare për çmimet këtu. Sot paguam 85 euro për 4 veta, edhe dje paguam 85 euro për 4 veta. E rastisi ishte i njëjti çmim edhe për darkën dje edhe sot në drek. Çmim shumë i arsyeshëm për 4 veta, domethënë 20 euro e pak personi, shumë normale. Edhe këtu është e dashura e Angelos. E cila po më bën kafe, sepse unë nuk di të bëj fred espresso për veten time me atë makinetën, di vetëm të bëj cappuccino. Pastruar këtu gjitha lavamarin shtëpi, çon për shtëpi. Unë jam Angel. Shumë për shtëpi pastron edhe Angelos, edhe në përgjithësi kemi bërë punë. Unë këtu mundem ta marr te shtëpia ime si suvenir. Më pëlqen shumë. Interview with very good kids. Pala PlayStation 5, Xbox XXX. Është natë, pa marrë librin tim, po lexoj. Vare dhe pak kuskus çipar gatova këtu në shtëpi edhe hangra. Çifti tjetër tani po gatuan e po bën disa si tip pancakes, po janë me proteinë, kështu të shëndetshme. Do i provoj edhe ato normalisht. Edhe kështu po kalojmë kohën ton. Natën tonë tham sot të mos dalim, të rim në shtëpi. Jam shumë afër te kamera. Jo. Edhe prandaj po gatuajmë, po bëjmë këtu ndonjë gjë në shtëpi të hajm, po lexoj edhe po pres të hajnë edhe të tjerët që të luajmë ndonjë lojë, sepse koti kemi marrë në ato lojrat. Dikush duhet i përdor. Nuk duhet. Më ke bërë super zoom. Iha! Mirëmëngjes të gjithëve. Si jeni, si u ka? Jemi zgjuar sot dita e dytë të ishulli. Jam bërë gati, ora ka vajtur 11, jo, 11:30. Jemi zgjuar nga u zgjova në orën 9. Shoku i ngushtë i David Angelus u zgjua nga ora 10. David u zgjua nga ora 10:30, edhe dashura e Angelus u zgjua nga ora 11. Edhe kështu ka vajtur situata. Unë kam ngrënë, kam bërë mëngjesin tim, hëngra pak bukë me gjalpe me reçel, ishte fantastik. Të tjerët hëngran pak pancakes, të cilat i gatuan tani për mëngjes, ato që kishin bërë edhe dje në darkë. Edhe tani që kemi ngrënë të gjithë, unë jam bërë gati, po i pres. Edhe gjithë të tjerët po bëjnë gati tani, sepse janë punuar të zjohen. Unë i zjova, unë mundova. Rash te dera e tyre 1, 2, 3 herë. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno principessa. Qa po bëni, si jeni? Qa po bëni, si jeni? Keni kaluar mirë. Edhe të gjithë po bëjnë gati tani. Devi u bë gati pari. Devi thjesht vesh një palë roba banje edhe është gati. Tani po presim të tjerët. Unë kam bërë një gërshet e flokët e mia, kam bërë edhe këtë kapele ndjem si kur do luaj në do një film kështu me Cowboy. Me cowboy, me ata me pistoleta. Piu piu. Nuk e di as në qa plazhi do shkojmë sot. E vetmja gjë që di është që në darkë kemi pronontuar të shkojmë në një restorant italiane, e cila quhet Amarone. Edhe kaluam dje për dje nga ai lokali, e pashun nga jashtë, edhe dukeshe fantastik, shumë i bukur, estetika mrekulli. Unë dua atje të shkoj sot të bëj super foto. E kam thënë David që tani në dark kemi punë, e pastaj do hash edhe pak bukë. Faleminderit Eliana. You've been running on my mind, thinking about you 5 to 9. Oh girl, you got me hypnotized. It's your body under mine. No,
mishur me veten tim. Por tani s'kam që bëj, jemi rikthyer në shtëpi, bëra banjën time dhe fillova të rregulloj flokët e mia me Dysonin, i kam bërë çurela. Edhe nuk desha t'i hap akoma, dua të rinë pak kështu të mbyllura, po më hynin gjithë qimet në surat, kështu që duhesha t'i kap disi lart në një mënyrë jo shumë të bukur. Tani do bëjmë një gjetret i ujthmi kështu. Po bëjmë gati sepse kemi preantuar në orën 9 të shkojmë në një restorant italiane, e thashë edhe që parë këtë. Me shumë si kam thënë, po tani unë s'mbaj mend që kam thënë, që s'kam thënë. Kam vjetur një super gjumë në date, 2 orë, ra 7, nuk e kuptova si kaloi ora realisht dhe nuk më zgjoj asnjëri, thjesht vlan atje. Ndërkohë mua më kishte zënë pjesën e këmbëve dielli, edhe u zgjova diqesha e gjitha, ndjesha që isha djersitur, e nxehtë e gjitha, edhe sa i hapa syt thjesht thash, okej, më lini rahat të hyj pak në det, të qetësoj trupi, të freskohet, edhe pastaj mundesha të flas përsëri, të komunikoj me njerëzit. Deri tani përshtypja ime për këtë ishullin është që është shumë i bukur. Plazhet deri tani nuk kam thënë për ndonjë plazh që është super wow, të ngele me gojë hapur për shembull, janë të bukura të gjitha që kemi kaluar deri tani, po ju që të thuash wow. Unë kam vajtur edhe në shumë ishuj në Greqi, kështu që mundem edhe ta kritikoj pak më tepër se sa duhet, sepse unë gjithmonë i krahasoj njërin ishull me tjetrin, e them që për shembull atje kisha parë, mua ishulli im i preferuar në botë është Milos. Po nuk i keni vizituar akoma, nuk e di çfarë prisni. Është thjesht wow. Plazhet janë fantastike, edhe shtëpit atje, edhe qendra, kombinon të gjitha, është i qetë, nuk është ishull si Mykonos që do shkosh për party për shembull, më shumë, jo, është më shumë ishull për çifte, për familje, për gjëra kështu më të qeta, po mua ky është vibe im, më pëlqejnë vendet të qeta më shumë se sa ato që kanë shumë zhurmë dhe shumë njerëz, nuk e duroj. Vajta në Mykonos për shembull edhe nuk e duroja më atë gjë që ndodhesh atje, nuk heci e dot në rrugë nga njerëzit, nga sa shumë njerëz kishte. Prandaj TikToku na ka shkatruar, unë dua të them, sepse bëhet një vend viral në TikTok si Mykonos Santorini, edhe pastaj gjithë vendet të tjera nuk merret asnjëri, nuk shkon asnjëri, edhe është gjëna të mblidhen të gjithë turistat në një vend të specifikuar sepse thjesht e kanë parë në TikTok, është bërë viral edhe thon, kjo është Greqia. Jo, Greqia ka pafund ishuj të bukura, edhe ja vlen të vizitoni shumicën e atyre. Ku e kam pinelin, ku e lash. Edhe me që fjeta gjumë në det, tani jam super, nuk kam nevojë as të shtrihem, as të shlodhem, sepse shlodha, paka shumë në det, 3 orë atje. Edhe kështu që thoni, po, barabart plazhet, edhe pse nuk janë wow, janë shumë të bukura, uji është kristal, do me thënë shikon çdo gjë nga poshtë. Këtë ditë ka rastisur edhe ka pak erë te ishulli, kështu që nuk na ndihmon shumë, sepse kur ka erë ka edhe dallk, nuk e lëm të na prish tërësin. Unë po bëj pak muzikë tani, po bëjmë gati me qetësinë time dhe shikojmë pastaj te pjesa e veshjes. Jam bërë gati. Është bërë edhe natë, si që mundeni të shikoni. Por, kjo është outfit im për sot. Kam veshur këtë fundin këtu saten, me këtë bluzkën nga lart bezh, i kam kombinuar kështu. Duket pak si fustan, por nuk e kupton direkt, është fustan, është fund, qa është? Duhet ta shikoj dikush që ta kuptoj. Kam veshur edhe në këmbë takat e mia bezh, do marr edhe një çantë e cila është përsëri në ato ngjyrat e bardhë bezh. Dolën bukur edhe floçkat sot. Make-upi duket disi kështu, edhe tani po pres gjithë të tjerët sepse unë u bëra gati, po gjithë të tjerët nuk janë bërë gati. Kështu që dori tani te balkoni të pres derisa të ikim. Kjo tavolina këtu me dritat lart, me pemën, me gjithë këtë natyrën rreth e rrotull, më pëlqente për shumë edhe është nga gjërat që do më mungojnë më shumë kur të ik nga kjo shtëpi. It's so sad. Duhet të dini një gjë për Davin. Çdo herë që dalim, ruhet 5 minuta para se të ikim nga shtëpia. Jo thjesht që ta dini, e bën gjithmonë.
një ditë tjetër. Ky vlogu nuk ka shumë radhë sepse 2 ditët e fundit nuk ju kam filmuar. E vërteta është përtoja, se tani mundem të them unë shumë arsye, po e vërteta është përtoja. Desha thjesht të ri, të mos bëj asgjë, edhe atë bëra. Ndërkohë 2 ditët e fundit kemi bërë shumë gjëra të bukura. E di si më vjen keq që nuk ju kam treguar asgjë. Sot kemi në plan do pronontojmë në një tavernë, në të cilën vajtëm edhe pardje, që ishte restoranti më i mirë që kemi ngrënë këto ditë. Në përgjithësi nuk kemi ngrënë ushqim shumë të mirë, përveç atit lokalit që do shkojmë edhe sot, prandaj do rikthehemi. Ishte më i miri nga të gjitha që kemi vajtur, edhe çmimet arsyeshme, edhe ushqimi shumë i shijshëm. Devi është këtu poshtë, duket koka e tij, edhe po luan në telefon, ka gjithë këto ditë që thjesht po luan një lojë, si quhet? Clash of Clans. Është gjithë ditën telefon e po luan këtë lojën. Nuk mundem t'i shpjegoj qa ka patur. Këtu, nuk jemi hyrë fare në det tani që kemi erdhur. Jemi të ulur këtu në rër. Dua të lexoj edhe librin tim. Kam marrë një libër e po lexoj në det, sepse e vërtet është këtu më vjen inspirimi, nuk e di pse. Kam marrë këtë librin këtu, e kisha parë në TikTok më duket, e sugjeronin shumë njerëz, e thash prita provoj. Ka të bëjë me një krim që ishte bërë me një vajzë që ishte humbur në shkollë, edhe pastaj gjetën një që thanë që ai e vravi atë gocën, po tani është një gocë tjetër mbas 5 viteve që e hapi prap të gjithën këtë, edhe thotë jo, nuk e kishte bërë ai, edhe ai që e ka vrarë është akoma jashtë, duhet ta kapim. E kuptoni, është pak a shumë kështu histori, edhe mezi po pres të shkoj në fund të shoh kush e ka bërë më në fund. Edhe më duket interesante. Do ju them përsëri kur ta mbaroj, po ja vlen apo jo. Më duket janë 3 libra. Kjo është e para dhe ka edhe 2 të tjera. Kështu që nuk jam edhe e sigurt, po do mësoj vrarsin në fund të këtij librit, apo do duhet të lexoj edhe 2 të tjera që ta mësoj. Do shohim. Restoranti që hëngrëm, kam t'ju them që kemi vajtur në gjithë restorantet e Siros që na kanë propozuar, i kam parë në TikTok, me rekomandime, do me thënë më të mirat që ka një ishull, edhe i vetmi vend që kemi gjetur e kemi ngrënë tamam si njerëz, ishte ai lokali që ishim tani, do ju lemrin diku këtu lart, që ta dini edhe ju të vizitoni po të vini në Siros. Në çdo restorant tjetër që kemi vajtur, dikush ka ngelur pa ngrënë. Do me thënë, kemi porositur 3-4 pjata, mund të ishin 2 të mira, 2 të tjera të nuk do ishin të mira. Dikush do ngelet që pa ngrënë ishte sigurt, kurse e të ky jemi kënaqur realisht. Tani është drek, jemi me rroba banjo, unë jam ndruar që të vesh rroba banjo të thata, edhe tani po bëjmë xhiro në qytet, sa të shohim edhe pak në mëngjes, se kemi parë vetëm në darkë. Këtu poshtë porti po hecin, edhe nuk ka edhe shumë njerëz tani, sepse është ora 5. Njerëzit fillojnë dalin nga ora 6-7, që është mbasdite, dalin për kafe, për gjëra kështu. Edhe duhet shoh edhe pak dyqanet rreth e rrotull për ndonjë suvenir, të marrë diçka të vogël tek nga ishulli, sepse sot është dita jonë e fundit këtu. Nesër ikim, nesër është e diel, edhe nesër mbyllim 7 ditë, më duket, jo. Nesër është dita e 8, sepse erdhëm të dielën e kaluar edhe po ikim të dielën këtë. Kisha kuptim kjo që thash, presej po.
mos kishte atë, po të mos kishte flamurin e Greqisë, domethënë. Nuk duket shumë italiane. Jemi rikthyer në Airbnb, kemi bërë banjë, jemi bërë gati edhe plani është të dalim, të shkojmë te qendra, sepse ndërkohë që bënim xhiro që parë që ju tregova atje në qytet mbas plazhit edhe ushqimit, pam që do bëhet sot një city fest që quhet Nata e Bardh, kështu quhet tani unë s'kam ç'bëj. Ka muzikë në rrugë me sa na than, do jenë edhe gjithë dyqanet të hapura edhe mundemi të shkojmë të bëjmë pak shopping. Të janë dhe e kuptoni, edhe kanë ulje gjithë dyqanet, të ketë edhe kështu pije, gjëra për të qerasur në çdo dyqan, kështu që besoj do jetë e lezetshëm të shkojmë ta shohim. Është nata jonë e fundit, kështu që tham pse jo të dalim edhe pse jam e lodhur. Nuk kam dendur fare, domethënë bëra banjë, u vesha direkt, u bëra gati dhe tani jam në këmbë sepse po mblidhja pak shpinën dhe për pak do ikim. Disi kështu duket outfiti im për sot. Kam veshur këtë fustankën të cilën e kam marrë në Bershka në ulje, shumë më ka pëlqyer. Më duket do I kap flokët gërshër. Jo, ç'a thash? Sa ke ti? Sifni? Sifni kemi një sok këtu. Sifni? Je shumë I bukur ti e di? Ti e di që je shumë I bukur? Sikoni dëledha time. Oh, sa I mirë që je ti. Kemi pa fund mace në këtë shtëpi, pa fund. Gjithë ishujt grek që ta dini janë plot me mace. I duan shumë. Mundeni t'i gjeni edhe në për dyqane, në për lokale I mbajnë. Gërshet desha të them që do I kap flokët. Se thoshe gërsher. Nuk lodhja më ka goditur këtu te koka, nuk jam mirë. Fliet gjumë, ndihem e lodhur, por barabart tham të vim këtu në këtë tavolinë, në këtë obor për ditën tonë të fundit, tani që u kthyem, edhe të luajmë Mulan. Por para se të fillojmë me lojrat tona, dua t'ju tregoj pak ç'a morëm ne fest që vajtëm. Unë kisha në plan të shkoj në Hondo Center, sepse është një vend që ka vetëm make-up-e, gjëra bukurie, kështu. Nga brandet të ndryshme, edhe thash unë do ketë ulje, por kishte ulje vetëm në disa parfume që kishin, disa produkte që nuk më interesonin shumë, në make-upet që pash nuk kishte, edhe brandet që pash unë për concealer që desha të marr sepse po më mbaron, ishin sold out të gjitha, nuk ishte ngelur as edhe një gjë, sepse fillonte hapeshin gjithë dyqanet në orën 7, kështu që në orën 9 që vajtëm ne, ishin zbrazur të gjitha, me që hyrëm, Devi vajti një xhiro te pjesa edhe gjeti këtë furçe elektrike e mori sepse kushtonte, ishte me ulje kjo, apo thjesht e mori? Jo, me ulje. Ishte me ulje. Çmimi fillestari ishte 35,95, kurse ti e more 17. Po. 17 e mori. Kështu që, okej, mos më pyete po dua, tani që e mendoj. Kishe ikur Eleana. Kisha ikur, po. Unë përtoja të ri atje, nuk më interesonte shumë ai. Nuk përinte bëtha. Unë, bëra blerjet e mia, desha të marrë një varse, më kishte ngelur fiksim, të marrë një varse të kuqe, sepse vitin e kaluar kur kishim vajtur në Andros, në një ishull tjetër grek, kisha marrë një varse të kuqe, e cila si vjet e vesha 2 herë edhe më thye, po kërkoja për një varse të tillë të kuqe. Nuk gjeta, kështu që duhesha pastaj unë të marr një varse, se kishte ngelur fiksim. Mora këtë varsen këtu, që është blu me syçka, disi kështu duket edhe e veshur tani, nuk e di, po duket asgjë. Është e vockël për ditë, më pëlqeu, e mora. I see it, I like it, I want it, I got it. Pastaj, vazhdojmë. Desha të marr një suvenir. Mua më pëlqen shumë nga ishujt grek të marr si suvenir, të kem kartë postalës, të cilat janë këto kartolinat që mundesh t'i dërgosh, për shembull, dikur I dërgonin, unë nuk do I dërgoj, thjesht I mbajt se më pëlqejnë. Qeta këtë më pëlqeu shumë, më duk shumë cute, shumë estetik.
e mora. Por, pastaj, siç po ecnim në rrugë, pam që në një dyqan tjetër, hye brenda edhe krijoje vetë kartolinën tënde, mundeshe të vije stampat që deshe ti, që ishe shumë stampa tje lart te tavolina, edhe bëje vetë, zgjidhje vetë çfarë deshe lart të ketë. Kështu që morëm edhe 2 kartolina të tjera, një unë që e bëra unë edhe një Devi. E imja është kjo këtu, zgjedhja të ve këtë peshkun sepse më duket shumë greke si gjë kjo. Edhe nga brapa është kështu bosh, mundesh të shkruash diçka, të vesh këtu atë si tip stamp që kanë, edhe ta dërgosh, si thash, unë nuk e dërgoj, thjesht i mbaj për kujtim. Devi bëri këtë këtu, kartolinën. Mundem të them që e imja është më e bukur. Edhe në fund, një diçka të thjesht, Devi te shtëpia e vet mbledh magnete për frigoriferin, edhe unë do desha të mbledh për frigoriferin tim, po nuk më le mami t'i vën frigorifer, sepse thot që janë kanceroze, kanceroze. Edhe nuk më le. Kështu që mori vetëm Devi një. Është kështu, e thjesht, e bukur, nice. E di që nuk kemi menduar. Të marrim edhe një të dytë për shembull për shtëpinë tonë, kur të jemi vetë në shtëpi, kur të marrim shtëpi. Do e marr ato nga shtëpia. Do ja marrësh mami? Jo. Nuk është gjë e bukur ti marrësh nga mami jot. Edhe i ve të gjitha pra brenda, këto ishin blerjet tona. Nuk mora diçka super wow. Benzinë. Nuk ishim shpenzime sot. E mbajtëm veten, mbas 7 ditë pushime, e mbajtëm veten se kemi ngelur pa lek. Shumë fani. Rikthimi te baza jon, jam në Athinë, jemi rikthyer në shtëpi, kanë kaluar pak ditët, unë tani sapo mbarova editimin e të këtij vlogut që sapat, po keni arritur në këtë pikë, ju falenderoj tepër shumë që e pat gjithë vlogun, dhe desha shumë të bëni një like, një subscribe, një koment, të më ndihmoni, të vazhdojmë. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer ky vlogu, isha pak me pushime, ishte pak rëmuj e di, po do mundohem avash të rikthehem në rutinën time, tani fillojnë edhe provimet e mia për universitetin, kështu që kemi shumë gjëra kështu në plan, nuk e di po jam gati të rikthehem në realitet, kaloja bukur kështu me pushime, me plazh, me rahat, pa stres, nuk e di si doja dal, por unë diku këtu them t'ju le, edhe ne të shihemi si gjithmonë te video radhës.